Vivien Thano dhe Getinjo ishin ndër çiftet e formuar në shtëpinë më të famshme në Kosovë, të cilët morën vëmendjen e rrjetit, por lidhja e tyre nuk zgjati shumë pas daljes nga spektakli. Pas përfundimit të lidhjes, Vivien Thano fokusua tek palestra dhe kujdesi ndaj vetes. Me një foto në Insta Story, ajo na zbulon se sot duket në super form dhe me një trup shumë tërheqës. I dashuroj stërvitjet, shkruajti Vivien Thano në postimin e saj në Instagram. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se si Vivien Thano ashtu edhe Getinjo kanë thëmbuar her pas here njëri tjetrin pas ndarjes.